Trajneri i kombëtares shqiptare të futbollit Ari Han ka premtuar një lojë sulmuese ndaj kundërshtarit të dobët të miqësores Liechtenstein. Holandezi Han ka deklaruar në një konferencë për shtyp se do të kishte preferuar që të kishte një kundërshtar të nivelit të Suedis, duke qenë se me Nordikët do të ndeshemi në takimin e parë eliminator të botrorit. Sa i përket mungesës së Bogdanit, Han ka argumentuar zgjedhjen e tij duke thënë se futbollisti ka kohë që nuk ka shënuar, ndryshe nga Salih Kaplani. Përfaqësuesja e futbollit është në përgatitjet e fundit për miqësorën e mbrëmjes së të mërkurës dhe ka zhvilluar stërvitjen e fundit në stadiumin Besa të Kavajës. Trajneri i kombëtares kishte grumbulluar 18 futbollistë, ajsa do të kishte edhe në fushë, por është dëmtuar edhe Lorik Cana, që edhe pse i pranishëm në stërvitje nuk do të marrë pjesë në këtë ndeshje. Shqipëria e luan këtë miqësore në kuadër të përgatitjeve të fillimit të sezonit eliminator të kampionatit botror 2010.